për cilën për në banesën e funde e të rinë që mbetën viktim në galerinë e brektisur. Disa orë pasi u gjetën edhe trupat e tjerë të pajetë, në dardhas të pokredecit, u organizua edhe ceremonia mortore. Mëngjesin e së premtes, grupet e kërkimit gjetën në thellësi të minjerës edhe trupat e tre vëllezërve, Edison, Nertil dhe Ledion Hamolli. Të rinë u bllokuan në galeri prej mëngjesit të së mërkurës, por humbja e tyre u kuptua afro një ditë më pas. Të njëjtën, grupet e shpëtimit mundën të nxirrnin vetëm dy nga trupat, atë të Sazan dhe Arjan Hamollit. Me gjithë kërkime disa orëshe, niveli i lartë i gazit nuk lejoi vazhdimin. Të afërmit e tyre, deri në momentin e fundit, pretenduan që tre djemë të ishin gjallë, por për fat të keq, ishte kundërta. Pesë të rinj u bllokuan në minjerën e brektisur, kohën kur po mblidhnin skrap. Aty kishin ndezur gjenerator brenda galerisë dhe kishin lidhur me një pompë për nxjerrjen e ujit. Tymi i gjeneratorit përzier me gazin e nëntokës, dyshohet se ka asfiksuar të rinjt. Komuna Dardhas shpalli dy ditë zije dhe kërkoi që shteti të mbyllte galeritë e kësaj minjere.